Rikthehemi sërish në studio, sekondër anonçova pak më herët, me mua tani është zonja Fluturashka, kryetare e Komisionit Edukimit dhe Mjeteve të Informimit Publik. Mirëse erdhët në studio zonja Ashka. Kuriozitet nga publiku në lidhje me kohën që keni kërkuar ju të opozitës pas miratimit me votat e Partisë Socialiste të kësaj strukture apo Komisionit të Postatshëm që do të shërbejë për dezinformimin. E para, pse kërkuat kohë? Nga argumentimi e para, kishte lidhje me nxitimin me cilën erdhi kjo kërkesë, kjo nismë e maturancës, për faktin se erdhi nga, po them, pushtetit dhe nuk erdhi nga, po them, aktorët që janë më të interesuar në shoqërinë shqiptare me çështjen e medias dhe çështjen e dezinformimit në përgjithësi. Ka shumë, domethënë nuk ka një, po them, një kolegialitet i mendimit publik në lidhje me këtë çështje dhe më njëherë vjen një draft i kësaj natyre. Pra ju nuk ishit informuar më herët. Gjëra ka shumë dritje në gjithë këtë histori, pa paraqikuar thelbin e saj të mirë. Kuptoj. Një nga gjërat është që mua më bën përshtypje është fakti ku është kjo, ku shikojnë këtë lloj pasqyrimi në realitet. Më ka një diskordancë midis asaj që mëton kjo komision dhe asaj që perceptimi që është në publik. Po të shikosh, po thotë bësh një, po them, një sondazh shqiptarëve, kur i thua Rusi, kanë përshtypje nuk e përtyp kaq lehtë një informacion. Kur i thua ki, nuk e ka kaq lehtë. Do thotë, ka një nxitim e pa studiuar me tregun mediatik shqiptar nga ana e këtij komisioni, nga ana e iniciatorëve të këtij komisioni, por shoh edhe çështje të tjera që kanë lidhje me komisionin, përveç faktit të nxitimit të tij ose të një lloj nxitimi i pa justifikuar me vonesën e gjatë. E para duhet të shpjeguar në komision pse kjo vonesë nga momenti i kërkesës së vendimit flas të ku është bazuar edhe ngritja e këtij komisioni i qeshorit të vitit 2020, pra nga qeshori 2020, që ka qenë vendimi i Parlamentit Evropian. Parlamentit Evropian deri sot çfarë kanë bërë? Majoranca pra ju nuk, në gjithë periudhë ju nuk kishit fare dieni që po hartohej një draft edhe do të sillej më pas. Unë draftin e kam parë, do thot në fundjavën, në këtë fundjavë, okay. Që do thot kemi pasur në duar vetëm 3-4 ditë, edhe madje më shumë është, po them, një përshkrim bombastik nga i vin ky inspirim i madh, se sa argumentimi për thelbin e këtij komisioni posaçëm. Pra, që ta vazhdoj atë që thash, një strukturë posaçme bëhet kur ka mbaruar çdo lloj mundësie tjetër. Apo jo, këtë kemi thënë, kjo është një parakusht i gjërave të kësaj natyre. Atëherë, kur ti nuk ke bërë mirë detyrën, do të shpjegosh pse s'e ke bërë mirë detyrën. Nëse ka pasur të tilla informacione, pse nuk janë adresuar komisionit që drejtajon? Pra jo mua, po komisionit që ti marr parasysh këtë lloj dosje formimi. Nëse ka pasur shkelje të kësaj natyre, pse nuk janë referuar organeve kompetente, SPAK-ut, organeve të tjera që gjaj kemi, që mund t'i kenë parasysh të marrim atë, pse nuk janë ngritur çështje penale mbi këto, nëse ka pasur të tilla shkelje në media. Hmm. Do thotë, ka shumë, po them, më shumë hije se sa objekt, dhe kjo gjë më bën mua pak alert skeptike. Dhe skeptike në ngritjen e këtij komisioni. Po ju si mendoni, gjithsesi, ha, për te i kësaj analize, kush ka qenë ngjarja që ka inspiruar ata për ta sjellë më në fund këtë draft, për ta përmbushur më në fund të kërkesë të Parlamentit Evropian? Po, ju thash aty në vitin 2020, gjeshori i vitit 2020, ka ardhur sot na erdhi, sot u njohën me një shkresë të ministrit që është ministri i tyre. Fundja, çdo ministër i tyre mund të prodhojë shkresa për të bindur, për të na hedhur ne, nuk do të dyshoj po dhe hi syve që kjo është një gjë shumë serioze, siç u thash. Ka disa drithije, përveç më nuk është bindse një letër e ministrit, po të kësaj majorance që më tonë të bëjë këtë komision. Po të shikosh edhe kohë zgjatja. Po, bazohet në faktin që duhet ngritur kjo në bazë të vendimit të komisionit parlamentar në datën në qeshor, me 28 qeshor o 8 qeshor të 2020. Dhe pra, kaq? 4 vite më vonë, po, 4 vite më vonë, këto bëjë një gjë shumë të nëcituar. Po si shpigohet? Që shkjo pa regullësi? Pse nuk e kanë bërë detyrën? Pse nuk vinë të shpjegojnë? Pse ka ndodhur kjo vonesë ku ka s'ka qenë kaq alarmante? Pra, për 4 vite nuk pas ka qenë alarmante, dhe tani për 4 ditë është kaq alarmante, sa ti nuk duron dot as 2 javë të japësh mundësi opozitës të testoj tregun, të japësh mundësi edhe grupeve që të interesit të vinë, të shohin, të verifikojnë, të dinë qëllimin. Pastaj, ka dhe një gjë, objekti i këtij komisioni të posaçëm është kaq i gjerë, sa që ndonjëherë do thuash, si është e mundur të arrijë gjithë këtë një komision, kur komisione, se janë, ky komision prek
objektin e katër komisioneve parlamentare. Do thot, kur këto komisione, kur ky komision mendon shkon nga mbikëqyrja, nga vëzhgimi, nga studimi, nga përmbledhja e fakteve, deri në marrjen e masave, deri në ndryshime. Pra, ky komision me përsipër të ndryshoj kuadrin ligjor ose të sugjeroj ndryshimin e kuadrit ligjor. Ky do të jetë produkti i bien fund. Që mund të na çojë deri në ndryshime kushtetuese. E kuptoj. Pra, shikon, jepet përparësi një gjëje për cilën ne nuk kemi asnjë lloj qartësie. Kjo është frika që kemi ne, ose paku unë, si kryetare, se nuk e pash në komision, në konferencën e kryetareve, nuk pash në një shqetësim i madh nga ana opozitës, po ndoshta ishte për shkak të kohës së shkurtër, se më shumë u morëm me një çështje tjetër. Ky shqetësim ndoshta imi personal, si kryetare këtij komisioni, por edhe si njëri që merrem një marrje tjetër me fjalën e lirë. Dhe një gjë që më bën të dyshoj shumë është fakti që nuk u sollën referenca të vendeve të tjera, ku janë ngritur këto komisione, çfarë produkti kanë dhënë, çfarë je gjatësie kanë patur, kush kanë qenë të përfshirë, a kanë patur rezonancë me aktorët e tjerë, mediatik, do thotë nuk erdhën fare të tilla gjëra. Po me njëherë, një vendim i formës së prerë, për një gjë kaq kardinale që ka të bëjë me fjalën e lirë, juve shkoni me vendime kaq të nxituara, kjo, përveç kësaj, më shqetëson shumë je gjatësia këtij komisioni. Është pak një vit? Është pak, thoni, apo shumë? Jo, nuk është pak. Ky është fiks aq sa do të na duhet ne në zgjedhjet e ardhshme. Për çfarë në zgjedhjet e ardhshme? E kuptoj. Ky është një vit shumë i rëndësishëm i shqiptarëve, që do të na çojë ne vim nga një përvojë e shumtuar e vitit 2021, kur vullneti i shqiptarëve u deformua edhe nëpërmjet kërcënimit të medias, që të jemi të sinqertë, ka fakte pafund. Tani në këto kushte, kur ka një vit që mund të riparoj vullnetin e shqiptarëve në 2025-ën dhe s'vjen ky komision, që mjafton një media të jetë alerte që mund të kontrollohet, ose mjafton të thirrë gjanum në këtë komision, që shumicën duam e ka prapë pushteti, atëherë çfarë ka, qoftë në formën e intimidimit, mu mos ketë asnjë efekt, por intimidimi është aty, presioni është aty. Po them, këto gjëra mund të na çojnë në deformimin e informacionit të medias për publikun dhe mund të na çojë, po them, s'përshkoj tek ndryshimet kushtetuese që unë nuk i përjashtoj, duke parë, po them, CV-n, po e them kështu, CV-n e kësaj majorance, gjithë të çfarë po ndodh përreth nesh, unë e kam këtë dyshim të drejtë dhe të bazuar, po e argumentoj se kam këtë dyshim. Pastaj, ishtë po kjo majorancë, e cila komisionin e reformës zgjedhore e dështoi me faktin që ishte shumë i gjatë. Apo ja, e kaloi një vit, u mërzitën shumë këto me komisionin dhe u përfshin tërësisht për ta dështuar komisionin e reformës zgjedhore dhe nuk tha produkt sepse nuk çuan as i draft. Sigur dhe ta çonin draftin dhe të mund të negociohesh drafti i tyre nëse kishte defekte ose jo në komision. Pra e dështuan pikërisht për jetëgjatësi. E tani vin me një komision që është kaq jetëgjatë. Komisioni i Reformës Territoriale, 3 muaj ishte, dështoi, pikërisht nga këta dështoi, edhe nuk morën as mundimin për ta diskutuar në parlament, por për shkak të presionit të opozitës u bë një farë diskutimi edhe në parlament. Domethënë, CV-ja e tyre në lidhje me këtë komisione është kaq e, po e them, e shmutuar, po e them në thonjza, domethënë, kaq e pabesueshme, saqë unë sa ju bën edhe juve të jeni skeptike edhe për këtë. Pastaj vjen në një kohë. Ne kërkuam 2 javë. Ne kërkuam 3 javë, 1 muaj, që të kishim mundësi të komunikonim me aktorët, paktën unë flas në rolin tim si kryetare e komisionit medias. Me kë do të komunikoni ju për shemb? E kam shumë me ka organizata të gazetarëve, të cilat vinë, madje unë bashkuar në këto 3 ditë mjaftueshme ishte për të marrë disa sinjale nga disa organizata që më kanë thënë të përfshihem në studimin e kësaj gjëje, ku po na çon kjo gjë. A ka kjo? Për ta ishte i dyshim gjithashtu? Për ta ishte i dyshim të komision dhe ata kanë frikën. Pse? Neve në vitin 2022-shit kthyem ose e tërhoqëm, po themi, nga fare nga agjenda jon parlamentare, flas ligjin e shpifjes, projekt ligjin e shpifjes, ju e dini. Dhe në disa takime që kemi patur me aktorë të huaj, me organizata që merren me çështjet e medias, nga ana majorancës është madje është edhe ky slogan që tani ai është në morg, do thotë kanë futur në morg. Tani nga gjetën këtë enzim këto, për ta rikthyer tani në gjallë në jetë këtë sepse po të bësh një klikim në faqen e parlamentit ton, është aty ligji, projekt ligji.
kush na siguron që ç'është i njëjti por ka ndryshuar emërtimi. Do të vinë në formë tjetër dhe mund të sepse do të rekomandohet. Pra ky komision rekomandon që për shkak të kësaj ne duhet të rikthehemi këtij ligji për këtë këtë pasi na vin në emër të huajve, në emër në madh Bashkimi Evropian, NATO se kështu për ambalazhin e emit vetmit, për kopertina e emit vetmit për ballina. Çështja është çfarë do të jetë në substancë. A do t'i lëmë ne, a do t'i kërcënojmë ne mediat në zgjedhjet e ardhshme? Ky është shqetësimi im. Këtë kam shqetësim. A mos ky vit do të jetë një vit gjuetie për media shqiptare që ajo të mos sjell në tryezën e si në tryezën tonë e vullnetin, dëshirën, fjalën e shqiptarëve të lirë, pra media të humbi detyrën që ka ajo në lidhje me publikun? Kjo është. Kjo është çështja. Megjithatë, po, në lidhje me këtë çështje, ne kemi kaq ne po ndodhim për ditë. Më vjen keq që e thash edhe në konferencë, po them edhe këtu çfarë thash. Në konferencën e kryetarëve, ne tani nuk kemi një çet të majorancës në SPAK. Tani është kthyer në batalion. Apo ja. Tash ky batalion duhet të jetë, kjo duhet të jetë gjella që duhet ham ne sot të diskutojmë në media. Jo të jenë këto gjëra. Këto janë gjëra për të humbur vëmendjen nga çështja themelore, nga kjo batalioni ku kolonelët deri te kolonelët ka shku që janë të infektuar, ë, me hajde të rira. E tani po i afrohet admiralit lart, po i afrohet generalit, e tani neve po na cënohet dyqëria e generalit siç e keni parë. E tani për të mbrojtur generalin e tani ose generalit, se janë shumë këta, kemi ushqyer shumë. Tani ne krijojmë të tilla alibira, që është alibi, por që është një alibi e frikshme, sepse po bëhet konkrete, do të kaloj nesër duke edhe në shkelje të rregullorisë parlamentit, se rregulloria e parlamentit kërkon 48 orë paktën t'i lihet stafit të bëjë dokumentacionin, por këta nuk presin as 48 orë. Do të kalojnë nesër në parlament. Do të kalojnë nesër në parlament, ta shkelin çdo minutë rregulloren, edhe rregulloren e shumtuar që e ndryshuan vet, edhe atë guxojnë ta shkelin në mënyrë të paprincip. Zonja Açka, për te i kësaj analize që ju bëni dhe dyshimit që ju ngrini, si kryetare e Komisionit Medias dhe si lobuese e fort e fjalës së lirë ndër vite në vendin tonë, a është për ju në fakt shqetësuese çështja e dezinformimit? Është shumë shqetësuese, por ne kemi, i kemi normalisht strukturat, ne nuk na mungojnë strukturat, ne na mungojnë vullneti. Pastaj është Komisioni i Medias kur ne sapo kaluam ndryshimet. Pra, se në këtë komision objekti futet dhe vetë rregullimi, futet çështjet e portaleve, futen shumë çështje disa prej të cilave sapo kanë kaluar edhe dezinformimi. Ka kaluar në nëntor, akoma nuk i është bërë koha e maturimit AMAS që të vitë raportoj, jam duke pritur raportin e AMAS vjetor që të shoh çfarë është bërë me ndryshimet e fundit të nëntorit të vitit kaluar. Do thotë janë strukturat, është Komisioni i Sigurisë, është Komisioni i Punëve të Jashtme, janë secila janë katër komisione të cilat ndoshta të ndara mund të zgjidhin këtë çështje, s'ka nevojë fare. O po le ta marr siguria të gjithin, edhe pjesën e informacionit le ta marr. Pse duhet kjo strukturë për të thirrur në raport? S'është problemi të thirrë, i jepet aty, do të thirret ky, do të thirret ky, ku dim ne se kush do të thirret? Kur drejtohet nga këta, këta kanë shumicën. Si mundet kurse në këto komisione të tjera gjithsesi është më ndryshe, më e kontrolluar. Në komisionet e merr atribute ose mbi vendos puna të tjerëve. Pastaj hyn edhe tek portalet. Unë vetë jam njëri viktimë e portaleve. Apo jo. Të gjithë, të gjithë janë. Po, në këtë vend të gjithë janë. Të gjithë jemi. Do thotë, më të mes unë jam njëri i parë që do doja të rregulloj kjo gjë, që unë mos të shifja më veten time të denatyruar nëpër portale. Por çështja është ne jemi në proces të kodifikimit të portaleve. Ne nuk kemi sot mundësi të rregullojmë këtë gjë. Po presim direktivat nga Europa që t'i rregullojmë edhe çështjet e portaleve. Tani del ky komision mbi domethënë mbi këtë gjë. Pra, a janë rekomandimet e Europës apo janë rekomandimet që duan këta sipas tyre? Pastaj më thash, as shembuj nuk kemi konkret. Pastaj a kemi marrë rekomandimet me cilët partner ton strategjik ne kemi folur? Apo kemi marrë vetëm direktivat e përgjithshme? Sigurisht në Parlamentin Evropian ndodhin këto gjëra, po flasim për Parlamentin Evropian, jo për parlamentin shqiptar, jo për Shqipërinë, ku futet droge, ku nuk kontrollohet territori, ku doganat bëjnë namin. E ti tani më thua mua më shqetësove ti për një lajm për cilin shqiptarët janë më të mençur se çdo qeveri, se janë pro-amerikan, pro-europian dhe s'ka zot që ti ndryshoj. E thash, kur thu Rusi, gjithmonë ka një hije gogoli aty brenda. Kështu që këta mos e hiqen më të mençur se shqiptarët. Tani, ekspertët që ndoshta mund të mos kenë edhe ata informacionin e duhur për mënyrën se si do të funksionojë ky komision,
janë të mendimit se opozita dhe media duhet të jenë në fakt aty për ta monitoruar punën e këtij komisioni. Po a mundet kjo të ndodhë? Shiko, Maçeranca ka shumicën në këtë komision. Është me iniciativën e saj dhe e quan dhe që një lloj kredo që ka bërë këtë gjë në raport me Europën. Unë, në syrin tim, po ndoshta edhe kjo është pak a shumë e tepruar, në syrin tim, në objektin e këtij komisioni është mbikëqyrja, është kontrolli, është investigimi. Do thotë shkon në kufi të një komisioni hetimor. Fani, po kush nuk ka komisionin hetimor në objektin e punës së vet? Që do thotë për çfarë pak më konkret? Në një farë mënyrë këtë po bëjë opozita tani. Çfarë do të bëjë komisioni? Do të shkojë ku për të verifikuar çfarë? I thret njerëzit, investigon çfarë ke bërë, në formën edhe rolin e një hetuesi. Ose të një komisioni hetimor, ka dhe në këto, deri në kufi. Pra e ka objektin e punës e ka shumë të gjerë. Nga këshillimi deri tek kontrolli, te ndryshimi i kuadrit ligjor. Deri këtu. Deri aty. Do thotë është i pafund dhe ka drejt thras këdo aty. Në këtë mes mund të thrasë dhe njerëzit e padëshiruar, mediat e padëshiruara, kryedaktorë të cilët si pëlqejnë shumë, se nuk i shkojnë mas fijes dhe që i detyrojnë të thonë ato. Do më thonë, çdo gjë mund të ndodhi, është e pritshme këtë gjë. Dhe në fund, ky produkt që do të dalë nga ky komision, do të godas këta njerëz që ju thoni se ndoshta nuk janë të parapëlqyer nga ata që e krijuan? Po, unë them në shtres, është një lloj, po them presioni, një lloj kontrolli, sidomos në këtë vit, të cilin ai ka vendosur ta marr prap, ti marr për të katërën herë, nuk i merr se do të qeverisë mirë, se ju e shikoni çfarë qeverisje po bën, apo jo. Do t'i marr sepse është opozita është si është, do t'i marr se ka dëshirë të hyjë në histori që ka marr 4 mandate, duke harruar që në fakt me 4 mandatet e tij që mendon ai me mendjen e tij, në fakt e deformon demokracinë shqiptare. Po ky është problemi i fundit që i shqetëson ta, deformimi i demokracisë shqiptare. Më kuptoj. Do të shohim tani se si do të shkojë dhe do të ritakohemi për të ridiskutuar zonja Ashka. Faleminderit për prezencën në studio dhe për gjithë analizën që bëtë.